Partia Demokratike e Kosovës pohon që ligji për KPK-n, që është Këshilli Prokurorial i Kosovës, bie ndesh me 6 nenet kushtetutës, edhe thot që qeveria e ko ndërmend me kop sistemin e drejtësisë nëpërmjet Këshillit Prokurorial. Komenti juaj. Po, është jo serioze, natyrisht, sidomos kjo pjesa e fundit. Ne kemi vetëm një synim, që Kosovës mi dhonë sistem të drejtësisë. Nëse del që është nuk është ndërfutje me kushtetutën, çka do ne më bëjmë? Në rastin konkret, ka dy opinione të Komisionit të Venecias dhe këtu po e theksoj një gjë. Në këta 15 muaj qeveri, kemi 5 opinione të Venecias. Të flet shumë për për kushtimin e kësaj majorance që baza ligjore me qenë e qëndrueshme dhe në përputhje me standardet më të mira evropiane. Ma thuani në 20 vjet qeverisje sa opinione të Venecias ka pas Kosova për ligje. Ma thuni, sinqerisht, ma thuni. Se, unë nalë ma apë, zakonisht është jo, ma thuni. Në i këtu i komisionit. 2008, po s'paku po e zvogle periudën. 2008, 2020. Po s'kemi qenë, 2008, në s'kemi qenë komisionit Venecias, ki pas drejt me tërgu. Po, ajde ma thuni, 2005, për cilit vit kemi qenë. Po, kej, e vërt, mu mund të ketë ma shumë prej që ju jeni. Kontra argument jo është që s'podini me shkru ligje, po ju duhet Venecia për me ju prun veti, po nuk po hyja nej. Kjo flet për vullnetin e kësoj majorance, që baza ligjore me qenë e qëndrushme dhe në përputhje me standardet më të mira evropiane. Nëse gjykata kushtetuese thotë se është me kushtetut. Ka dy opinione të Venecias për këtë projekt ligj, për ligjin për ligjin për KPK-n, të cilat janë të adresuara pikë për pikë nga Kuvendi i Kosovës. Unë jam i bindur që nuk është në kundërshtim me kushtetutën, ka arsye politike më pas saj, por gjithmonë po theksoj opinionet e Venecias, se në fund edhe vetë gjykata kushtetuese duhet me Venecian me pas referencë. Kur e dëgjoj PDK-n që akuzon dikën për rrezikun për kopje të institucioneve, thëmë që në ka këthuj dynjoja mbrapshta di. Aq do thot me vendosja kushtetuese edhe sa vjet me qenë në qeveri edhe sa dekada, nuk e arrin atë nivelin profesionalizmin e kopjes shtetit siç e ka pas PDK-ja në kalume. E vajet edhe arrin. KPK është një institucion aktualisht, ashtë i kopën realisht politikisht. Ne i dim gjithë, më thëmë, prej Kuvendit Kosovës kam përfundua në tartë të Këshillit të Prokurialit Kosovës, pa konkuru të fenomenit, të dukuris, të aferes pranta. Me një lojë, e konstaton... Për cilin pafa e shumë krejt. E konstaton edhe Venecia, e konstaton edhe Venecia që kanë ndërtu e grupe të brendshme të interesit që e mirë bajnë në atë jetërës. Zetëm që asilojmë, na në KPK, synojmë me zvëglu numrin edhe me garantu efikasitet të këti trupit të rëjtë. Që zori është i politizum, unë besoj se s'ka në i dyshim këtu. Pyrjosh, nëse del në kundërshtim me kushtetutën, ligji për KPK, a duhet me pas pasoj politike për dikën? Jo, do mos dëshmërisht, mendoj une, sepse jo gjdo mos përthputhje me kushtetutën është shkelje e kushtetutës. Kushtetuta është aty për të kujdesur që ligjet edhe aktet